Karagu Elvana. Elvana. Çka Karagu Elvana? Në një emision në Shqipëri, Elvana reagon pas krejt atyre akuzave për trafikim, për gjithë ato titujt bombastik, po edhe trond për Elvanën. Elvana ka reagu dhe po thot se po më... Ndoshta, a mundemi me e pa regjia, ndo këtë e kemi? Ma konfirmoni në qovë se e kemi për pak mbulohet me dalit. Me po. Mira gënjeshtra. Është trisht kur ti shikon një lajm që prodhohet dhe riprodhohet nga 1000 portale të tjera, edhe nuk i gjendet fillimi dhe as fundi. Unë këtë në fakt do ta quaja një gënjeshtër të madhe. Ne kemi atë shprehjen ton gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra, po në kohët që jetojmë gënjeshtrës janë zgjatur shumë këmbët. I ka rënë të thellat të gënjeshtrës. Janë zgjatur shumë këmbët. Edhe në fakt un jam sulmuar shumë me lajme të rënda, doja të pavërteta, dhe jo vetëm pavërteta, po jashtë çdo lloj logjike dhe sensi. Por kjo mua nuk më ka bërë që të ndalem, edhe fakti që un nuk kam reaguar nuk do të thotë që kam qenë indiferente, por kam zgjedhur që të punoj fort me gjithë forcën time për të ecur para. Po. Okej, okay, ka qenë një sa e kanë gjetur të hesht. Po. Deklarata e Elvanës pas krejt aty në paraqitjeve që ja kanë bërë. Okej, çdo çop, po kërkosh nuk e pranon, ë? Po, nuk e pranon, por Elvana thot se e kanë pak a shumë thot se edhe e kanë lëndun atë. E vërtet, po, sigurisht. Se i quan tituj shumë të rënd, edhe tituj që jashtë logjike si munden me qenë të vërtet, si pas Elvanës, kuptohet. Por me gjithat, akoma e dim që Elvana disa her ka qenë eftuar nga Spaku në Shqipëri. Po, atëherë pse nuk e pyetën? Për Spaku. Ka qenë domethënë, po, nuk është. Po, nuk është e pyetur në intervistë. Megjithatë ka qenë intervistuar për rastin Ervis Martinaj. Tash është i njëjtë goti se Andri, po Ervin duhet të bëhet. Ervin edhe Ervis i kanë të dy emrat. Do të thotë Ervin Martinaj edhe Ves po Motaj. Ervis Motaj, po janë emra pak a shumë si të ngjashëm, edhe gjithmonë sa duhet të përmend këtë rastin e Elvanës edhe këto dy emrat që për atë vrasjen bllokët të gjitha ato titujt që kanë qenë në Shqipëri gjithmonë përzihen këta dy emra. Okej. E kemi një telefon.